هي جنة طاب وطاب نعيمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذا تندرشم Fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi që ta xherojmë dhe këtë ditë, dhe lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu xherimin e kësaj dite nga ne Allahu ta pranon. Ne me emrin Allahut Azza wa Jall do të jetojmë disa çaste që të njihemi me disa vepra që nëse gjendemi ne në to jemi pjesë marrës në lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si ta bëjmë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të lutet për ne? Dhe s'ka dyshim se lutja e pejgamberit Allahut është e ndëgjuar e pranuar te Allahu subhanahu wa taala. Pra vëllezër të ndershëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për disa lloj njerëz është lut qish në jetën e tij. Dhe lutja e tij është ndëgjuar te Allahu Azza wa Jall deri në ditën e gjykimit. Cilat janë këto vepra që ai i cili gjendet në to është pjesëmarrës në lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, thot pejgamberi Allahut رحم الله امرأ صلى قبل العصر اربع. الله e më shiroft një njeri që i fal katër qat para ikindis. Kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe lutet për atë që i fal katër qat para namazit të ikindis. Edhe pse këta sunete nuk janë sunete të rregullta siç i thojmë, pra nuk bëjnë pjesë në 12 qate që thot pejgamberi Allahut. Ai që i fal 12 qate gjatë natës dhe ditës jashtë farzit, Allahu ja ndërton një shtëpi në xhenet. Megjithatë, vlera e 4 qateve sunnet para ikindis është të ban pjesë marrës në lutjen e pejgamberit Allahut. Çfarë lutet pejgamberi Allahut për ty? Thot Allahu Azza wa Jall ta mëshiron atë njeri që është i kujdesshëm që ti ban katër qate na file vullnetare para namazit të ikindis. Pra leo të ndërshëm, kanë folë për këtë hadith të pejgamberit Allahut shumë djetar, edhe pse jemi të vetëdijshëm dhe kuptojmë se disa nga ato e kanë konsideru këtë hadith të dopt. Me gjitha ta, Sheikh Albani e konsideron nga hadithet e mirë, po ashtu dhe Sheikh Abdul Qadir Arnauti e ka konsideru nga hadithet e pranuar të mirë. Pra falje e katër qatëve para namazit të ikindis të ban pjesë në lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra të jemi të kujdesshëm që të i falmi këto reqate që të bojmë pjesë në lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ne. Dhe ai që i fal këto reqate para ikindis dhe dëshiron që t'i fale me një selam, kemi tregu dhe në dersët e kaluar se këto reqate namaz na file nuk preferohet që të falen me di ulje, nga se pejgamberi Allahut ka ndalu që sunetit i përngjan farzit
për pos në hadith dhe të vërteta që ka ardhë, që disunetet e sabahut falen në formën e namazit farz të sabahut. Pra si falen katër rekate, nëse dëshiroj me një selam. Nga suneti pejgamberit Allahut është që mos të ulet në uljen e parë, pra le të ulet dhe vetëm në fund. I fal katër rekate radhazi pa ul dhe jep selam në fund. Ose i fal dy rekate, jep selam e pastaj dy rekate. Me i fal katër rekate, si që i falmin trevët tonë, para dreke dhe para ikin dije, pra mu ul në uljen e parë e pastaj mu ngrit, ashtë me kërun dinin Allahut dhe nuk preferot. Edhe pse namazi pranot, mirë po nuk ashtë namaz i pëlqirë që të falet në këtë formë, pra me një selam faljet vetëm në uljen e fundit, wa khairal hedj, hedju Muhammedin sallallahu alaihi sallam, udhëzimi më i mirë, është udhëzimi pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Para të tha Abdullah Mesudi, që të bash të kryesh sunet e pak, është më e preferuar se të lodhësh dhe të raskapitesh në bidat. Pra çdo bidat është dalalet dhe çdo dalalet të çon në zjarr. Në veçanti kur jemi në ibadet, për çka këse ibadetën duhet kryen në modelin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të jemi pjesëmarrës dhe në luqen e tij. Vepra e ditë që u lut pejgamberi Allahut, a dalja imam, prirja e xhamatit si imam dhe muezinin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el imamu daminun wal muezzinu mu'tamanun. Imami është garanc. Pra imami që oprim, është garanci xhamatit se imami është duke ja krin namazin në rregull. Pra atë pejgamberi Allahu thot, garanca juaj është imami. Pra le të zgjedh çdo njeri nga ju se cilin e ban garanc të vetës së tij. Mos i lidhet çdo imamit, i cili njoni pyeti dhe tha, pse be arabëve tha i bëhet shenja në ball, a shqiptarve asnjani si bëhet? Për shkak se shqiptarët para se me ranë sejdë ngritën, ato s'rrin sejdë që mi u bëm shenja e sejdës në ball. Para ta shpesh herë, neve na transmetohet, na tregohet se hanefit kinse kanë thonë se ku të bësh në sejdë me një forci. Për këtë arsye se njerë, si pas hanefive nuk bijet në ta, duhet që me qenë vendi i fort. Me gjitha ta shqiptarë, edhe drasa me inu badjavë, për shkak se ballit tire nuk pregë vetëm disa sekundë. Pra leo të ndërshme, el imamu dami, imami është garancë, ndërsa besniku i tire është muezini, për shkak se muezini e therë në kohën kërë hi namazin. Nuk janë besnika ata që e therin e zonin para kohës. Pejgamberi Allahu thot, imami duhet që jetë garancë, ndërsa muezini është besniku. Thot pastaj pejgamberi Allahu, Allahumma arshidil e imme, o Zot udhëzoj imamat, waghfir lil muezzinin, dhe fali muezinët. Pra nëse njoni i prim, i plëcën kushtet e imamit, del dhe i prin imam, pejgamberi Allahut e shlut për to. Një transmetim thot pejgamberi Allahut, Allahumma ighfir lil muezzinin, o Zot falja mëkatet muezinëve, wasaddid al a'imma, dhe orientoj në të drejtë dhe në të vërtetë imamët, përfaqësoj në hak dhe në të vërtetë. Kush lutet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye imamët nuk duan që të lodhen për shkak se nuk paguan prej njerëzve, ato paguan prej anës Allahut, e as muezinët, për shkak se pejgamberi Allahut ka bërë dua për to, që Allahut ja fal mëkatet, dhe Allahu azza wa xhel ti përforcon në hak në të vërtetë. Gjithashtu, prej veprave që bojnë pjesë në lutjen e pejgamberit Allahut,
kryerja e haxhit. Transmeton Ebu Hurejra që pejgamberi Allahut është lutë dhe ka thonë: Allahumma ghfir lil haq, o Zot falja mëkatet haxhiut, wa limen istaghfara lahu al haj, dhe falja gabimet ati që lutët haxhiu për ta. Falja gabimet dhe ati që haxhiu lutët për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith që e transmeton Abdullah Mesud, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: tabi'u bayn al haj wal umra, vazhdoni të krini haxhin dhe umrën një pas një, nga se haxhi dhe umra ja largon fukara llakin dhe gjunat, si që largon zjari nga dukati drishkun. Dhe thot pejgamberi Allahut: dhe haxhi pranum, nuk ka shpërblim tjetër tek Allahu vetëm se xhennet. Pra si zakonisht njeri që shkon haxh dhe numra argjohet, pejgamberi Allahut çka po thot? Shkon haxh se pasurohesh. Në shikimin e parë haxhi është harxhim, në realitet është tim. Në shikimin e parë me shku numra është harxhim, në realitet është pastërim dhe shtim. Pra haxhi dhe umra ta shtojnë në rrezikun. Haxhi dhe umra pastrojnë prej mëkate dhe gjunat, ashtu si qënë zekjat. Zekjat i shikimin e parë duke të paksohet pasuria, a në realitet shtohet. Kamota duke të shtohet pasuria, Allahu ka thonë: wa jem hakullahu riba, Allahu azogjel e shduk pasurin e cila përlijet me kamot. Pra leo të ndërshëm, ne si kur t'i besojmë këtë thonje dhe mbështetemi Allahut, do të përjetojmë atë të premtuarën. Po ajo që është më e rëndësishme, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lutur për ty. Nëse shkon në haxh, je mysafir i Allahut, pejgamberi Allahut është lutur për ty dhe shpresohet që duaja e haxhiut të pranohet. Nga se thot pejgamberi Allahut: dhe o Zot, fale dhe atë për të cilën haxhiu lutet për ta. Për ata disa dietar kanë thonë që të kërkosh nga haxhiu që të bëjë dua për ti lejohet dhe preferohet. Pra njëri po shkon haç, nëse i thua ban dua mbën për mu, kërkoj Allahut azza wa xal që Allahut më falë mëkatet mu preferohet. Për shkak se pejgamberi Allahut ka thonë: o Zot, fale haxhiun dhe atë për të cilën lutet haxhiu. Gjithashtu ai që shkon haç dhe i qethë dhe i ruan flokët, nëse i hek flokë me gjilet, ban pjesë tri herë në lutjen e pejgamberit Allahut. Nëse i shkorton në vetëm flokë, vetëm një herë, është lutë pejgamberi Allahut. Dhe dietarë kanë thonë, edhe pse kjo lutje është për haxhilert, bojnë pjesë dhe omre gjitë, për shkak se pejgamberi Allahut këtë dua, këtë lutje e ka thonë në Hudejbje, kur pejgamberi Allahut i tha shokëve të vetë, qëtë një flokë nuk e ndëgjuan. Pastaj pejgamberi Allahut filloi t'i qetë flokët e tij, t'i ruajë flokët e tij, dhe sahabët shokët e pejgamberit Allahut i ruajt. Dhe pejgamberi Allahut e boni këtë dua dhe tha: Allahumma rahmil muhalliqin, o Zot mëshiroj ata që i ruan flokët. Tha ja Rasulullah, dhe ata që i shkurtojnë. Tha: o Zot, mëshiroj ata që i ruin flokët. Tha: dhe ata që i shkurtojnë. Tha: o Zot, më shiroj ata që i ruajnë flokë dhe ata që i shkurtojnë. Tretëner, në një transmitim e pyetën pejgamberin Allahut, pse tri herë për atë që i ruan e një herë për ata që i shkurtojnë? Tha: për shkak se ata nuk diskutuan, nuk e kundërshtuan urdhin e pejgamberit Allahut, e përfillën dhe i përngjajtën pejgamberit Allahut pa diskutim. Për atë se lefët parë tonë e kanë pasë zakon që mos i ekin flokë dhe mos i shkortojnë, vetëm në haqë dhe numërë. Ndërsa khawarijët, prej shenjave të tire ka qenë tirojnë flokë që të dalohen nga qertë. Pse khawarijët i kanë ikë flokë që mos i përngjajnë të qerve. Ndërsa ndoshta, ditëve të sot me ashe kundërt. Shumica prej atinve që kanë ranë fitnën e tire i rritin flokët. Pra, ka mundësi që rritja e flokëve në zamanin tonë është prej shenjave të khawarijëve. Ka mundësi, s'po thamë që është e domosdoshme, për shkak se shokët e pejgamberit Allahut, selefët tonë
kanë qenë që nuk i kanë shkortu flok të gjithë i kanë bajt gatë. Në formën si që i ka bajt pe nga meri sallallalli sallam. Për atë kur kanë dalë bidat gjitë, kavarijët dhe kanë dashë që të dalohen dhe në pamje nga të qerët. Për atë thot pe nga meri sallallalli sallam, shenja e tyre ashtë një një transmitim thot të sbit, do thot rrujtja e flokëve. Apo një koment që kanë komentu, shenja e tyre ashtë në komentin e qedhëve të flokëve ka thonë modernizimi. Patikat Nike, gjithashtu trenjer ka të firmë, pra me firmoshë. Për çka këse, luksuzin e dunjas nuk e lanë, si që ka në hadithin për nga merit Allahut, me gjitha ta, i ka në ranë në fitnë të tyre. Pra qedhje e flokëve në haqë dhe numërë. Banë pjesë në luqën e për nga merit Allahut, rruqë e tyre, ban pjesë të herë në luqë në pejgamberit Allah dhe nëse shkurtohen një herë, bëdhe nëse shkurtohen, ban pjesë një herë në luqë në pejgamberit Allah. Gjithashtu ngritja në namaz natë, zgjimi i familjes gjatë natës, me i falë direqat namaz, jepjes mars në luqë në pejgamberit Allah, cili nga ne nuk ka dëshirë që dhe lutët pejgamberit Allah për ty, pra me ndonë si të tjetë si të kërë, të ishte gjallë për nga meri Allahut dhe ti lutëshe për nga meri të Allahut që të banë doa për ti. Dhe për nga meri Allahut i ngritë duar dhe të thotë, o Zotë më shiro e filanin, sa ishe gzu, a për nga meri Allahut në i kalon këto vej pra të leta, pra nesh që të bojmë pjesë direkt në lutëshen e për nga meri të Allahut. Pra vle dhe të ndërshëm, për nga meri sallallahu alaihi sallam, si që transmiton e Borejra me një hadith, që thotë për nga meri sallallahu alaihi sallam, rahimallahu rajulan, kame minë lejli fa salla. Allahu e më shirov një njeri që ngritët natën dhe ba namaz. E pastaj e zgjon dhe familjen e ti, gruan e ti. Edhe ajo fal namaz. Nëse ajo nuk pranon të zgjohet, tha e sërpik me uj. Dhe Allahu e më shirov një grua e cila ngritët gjatë natës dhe ba namaz, e pastaj dhe zgjon borin e saj, e nëse nuk ndëgjon të zgjohet, e sërpik me ujë. Pra dhe të ndërshëm, çfarë shpërblimi ka të Allah, të shpërblimi ashtë i madhë nga se pejgamberi Allah të polutë. Po thot, Allahu e më shiroft. Rahmeti Allah të zbrit mbi atë njeri, që e prish gjumin, e lën shtratin, e lën rehatin e ti, ngritë dhe qëndronë kam për Allah të ti. E nëse zgjon dhe familjen e ti, një një transmitin, thot për Amiri Allah, nëse zgjohet dhe ajo, dhe i falë direqat namaz së bashku. I falin direqat namaz së bashku, shkruan të Allah prej atinve që e kanë përmen Allah në shumë. Me direqat të regjistrohet në regjistat. Atinve që e kanë përmen Allah në shumë. Parat për Amiri Allah, si që transmiton Aisha, banë të namaz note për nga meri Allahut e Aisha flindë. Banë të namaz note gjatë për nga meri Allahut. E Aisha ishte duke fjetë, tha kure u bike koha e vitrit. Në pjesën e fundit të notës, më zgjonte dhe thonte ja Aisha ngrito dhe fale vitrin. Vitri më i preferuar kura, që të bish me fletë dhe të zgjosh në pjesën e fundit notës. E nëse s'ke mundësi, vitri më i preferuar, a të falët para se me ra me fjet. Të të borejrë, më ka porosit mikojim me tre porosi, mi kalon si lon ato dheri të vdes. Njënë për atinve, që të falli namazin e vitërit, para se të bi me fjet. E nëse zgjohet notën, dhe ka dëshirë të ba namaz, falë namaz notën, s'ka problem dhe mo nuk e falë vitërit. Për çka këse? Për jameri Allah të kandalu që të falen di vitra me një natë. Kandalu për jameri Allah që të falen di vitra me një natë. E a banë mas vitrit, me bo namaz na file. Banë mas vitrit, me bo namaz na file. Mirë po kemi dëgju se duhet me falë njërë një reqat, që vitrit me bo qift, e pas taj me falë namaz natë, e pas taj me falë vitrin, transmitohet me një transmitim si që kanë zirë Imam Bejaqiu nga Abdullah ibn Omeri. Dhe kja mendimi Sheikh Albanit, kemi pas këtë mendim me një kohë, tash jemi në mendimit shumicës e djetarve,
se nuk ka nevoj që me falë një reqat namaz, që me lidh një reqat me vitrin, nuk ka nevoj. Për çka kësë është ndërprej me gjumë, është ndërprej me prishën e avdesit dhe kështu me radhë, nga se transmeton Abdullah ibn Abbasin, që thë pejgamberi Allahut i ka falë dy reqat në file mas vitrit, që të nënkupton, se mu bo namaz në file pas vitrit lejot, për çka kësë Abdullah ibn Abbasin, në transmeton që pejgamberi Allahut i ka falë dy reqat në file mas vitrit, deri sa disa dietar të hadithit i konsiderojnë dy reqat në file pas vitrit si sunet i braktisur. Pra e konsiderojnë me i falë dy reqat mas vitrit anë sunet. Për këtë arsye nuk ka problem nëse e ke falë vitrin që ta falë të jetë falë namaz në file. Allahu më shiroft, një njeri i cili ngritët natën, falë namaz dhe e zgjon familjen e ti. Dhe e zgjon familjen e ti. Namazin natës, shpatim nga zjarri. Abdullah ibn Omeri tha isha i vogël. Dhe në atë kohë tha, kalesh në natën në xhamin e pejgamberit Allahut, bujsh në xhamin. Dhe pejgamberi Allahut shpesher kur dilte në mëngjes, o kthen ke ka xhamati dhe thon te cilin nga ju ka pa ëndër. Ta nëse njoni ka pa ëndër, ta pejgamberi Allahut e komenton. Derisa u ngrit një natë, një ditë, pejgamberi Allahut dhe tregoi se ai kish pa ëndër dhe na dëftoi ëndër e tij. Tha kështu që ishte i ri dhe shpresoi shna mu kon ta shofni ëndër që pejgamberi Allahut t'ja dëftoi dhe ai të ma komentoi. Rash me flet në xhami dhe e pash në ëndër sikur më kishin marrë di melek dhe më çojshin zjarr. Qojshin zjarë. Tha dhe zjarin e pas si kur me qenë një bonar, një pos. Dhe u afruan me mhedhë në ta, e pas taj, tha, më larguan. E këtë andër ja dëftova motrës të eme, Hafsës, bashkortët pe jamerit Allah, dhe jo ja kishë dëftu pe jamerit Allah, e pe jamerit Allah, e komentoj andër në këtë formë dhe tha, një më rrëgjolo, Abdullah, s'ka njeri më të mirë se Abdullah, Abdullah ibn Omer. S'ka njeri më i mirë se Abdullah, si kur të kish bon namaz nëte. Ta prej në vëgjlim më kur namazin e nëte se kam lonë. Pej se pe Amerir Allah ka thonë, s'ka bur më të mirë se Abdullah, si kur të kish bon namaz nëte. Ka thonë komentator të hadith. Pe Amerir Allah ka desh me thonë, nëse dëshiron të shpëtojsh nga zjarri që e nemit, do është të banjsh namaz natë, se namazin natës, po pos asaj që është nderë për besimtarin, është pëtim nga zjarë i gjenemit. Pra, pejgamberi Allahut lutet, për ata të cilët bojnë namaz natë dhe zgjojnë familjen e tyre. Gjithashtu pejgamberi Allahut, është lut për ata të cilët janë të letë në shitë blerje. Zbojnë pasër lëkë shumë. Shitë që janë shi letë, blerje janë shi letë. Në kërkimin e borgjit ash i let. Dhe gjënë e këta dit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që thot pejgamberi Allahut Rahim Allahu rajulen semhan idha ba' wa semhan idha shtara wa semhan idha qtada. Allahu me shirof një njeri që ash i let kur shet, ash i let kur blen, ash i let kur kërkon borgjin e ti. Pra leo të ndërshëm, ka pas musliman tregtar të mëdhej, të cilët kanë pas dëshirë të bëjnë pjesë në lutjen e pejgamberit Allahut, për këtë arsye s'kan bën pazarlëk. As kur kanë shit, as kur kanë ble, dhe kur i kanë pyet ata, se a prej hakit tënë, nëse të polimizojshe do të kishe shkoqit prej blersit dhe një dinar, ta ma e dashër për mu, a, që të bëjnë pjesë në lutjen e pejgamberit Allahut, se sa një dinar të fitojnë në gjepin tem. Pra leo të ndërshëm. Pejgamberi Allahut lutët për atë të cilët, ashtë i letë në shiqë, ashtë i letë në blerë, dhe ashtë i letë në kërkimin e borgjit të ti, pra diskuton, për shkak se besimtartë, si që në eduku që gjdo kujtë hakin e vetë që japë. Dhe kështu ka qenë Abdullah Mubareki, që kur të shkoj një shërptori ti që ashtë kalin e ti dhe shitin të regë, e shitin në tre kalin e Abdullah ibn Mubareki 800 dinar. Dhe kërë këthi tha kali jem si ban 800, thërë ma blerës.
Erë blerë si tha, o filan, ati e që e ke blerë kalin tim, tha po. Tha kal jam si ban 800, tha 700, ma pak, 600, tha ma pak, 500, ma pak, 400, qa që i ban. Bojron kjerët. Për çka këse ata kanë deshte, kanë pos dëshirë që të hanë halal dhe ju kanë frikë haramit. Ndëse njonin nëse manipulon njonin, thot molli original këtan këtë malkinë. Edhe thot mirë ashtu e cpuna se s'pemorin vesh. Pra ta deri sa disa kanë prodhu artikoj falë, për shemëll, artikoj lecia original Adidas. A i shkon një banë porosit këmëllin kim, thot ba një Adidos. Edhe njoni vetë thot kam blej patik Adidas. Adidas? Adidas e të made in qim. Kinës. Pra leo të ndërshëm manipulon me këtë artikoj dhe mendon se e ka marçruan blersin, a nuk e din se e ka, bo, ka privu vetën e ti nga duaja për nga merit. Për nga merit Allah të shlut për ta që Allah të më shiron. Qikur për nga merit Allah të shlut për ta që Allah të më shiron, shumë e mirë për ta do të ishë në dunjohë dhe në kjeret, se sa dinonin që e ka fitu. Thot për nga merit Allah, Jakulib një adë, mali, mali, pasuria ime, pasuria ime, qkem për i pasuris tonë në përpos që e ke ngronë dhe ke argju. E ke vesh dhe e ke shky, e ke dhonë dhe e ke lonë, pra leo të ndërshëm, pa atë njeri o duat se pari, ta din se do të qëndronë për Allah të gaditu, ja u me jakumu në nasu li rabbi la alemin, për Allah të zogjel, dhe ditën kur ka nevoj më te për pëllutje në pejgamberit Allah, transmiton Ibn Hibani i cili thot, një njeri ka i në gjennet, për shkak një pengese prej rrugë që e ka largu, para mendojmë veç për një pengese ka i në gjennet. Po njoni ka i në gjennet dhe vetëm për çkak se ka qenë i letë në shiqin. Allahu Azogjeler në gjallë ditën e kiametit, që ka në ditë që nuk ka vepru as një vej për të mirë post të uhidit. Dhe Allahu Azogjeler ullë, ja shfaqë të gjithë më ka të gjunat dhe thot me laqet mu s'kanë bon zullum, thot jo. A e ke të gjithë që është e shënume që e ke bon, po. A ke do një të mirë që ne nuk të kemi paguit për tanë, thot nuk kam, nuk di, të të ke një të mirë, dhe të këne nuk humbë të asni sen, a nuk ishe ti që fmit e tu, kur i qitë që të tezë kanë pazar, i ullë që para të dalin dhe i thëshnin dhe gjoni birë, të kjo ven pasaniko dhe i varfri me ble, nëse ashtë prej të varfërve, të jeni të letë, ndaj atyre, nëse li borç, pritënë, tha nëse vjen dhe nuk ka mundësi me këthe borgjin, falënë. Allahu Azogjel tha, o, robi im, ti e falë një robë si unë, ti e falë një robë timin si kur ti, a nuk jemi ne ma meritor që të falëmi ty, tha kejtë më ka të gjënot, ti kemi falë, për çka këse ti kemë su fëmit e to me i falë të qërë. Tha lehet të ndërshëm, falja e të qërë, falja dhe i letë të jeshë në qitë blerje, ban pjesë në doan dhe lutje në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu që ban lutje në lutjen e pejgamberit Allahut, ai i cili zellet but me ata që i kanë nën kujdesi. Pra i drejtori sellet lehtë dhe kollaj dhe nuk i ash i ashpër ndaj punëtorëve të vet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an. O Zot, kujt ja kujt prej ometit tim, ja ke bon të mundër që tjetë në bikëqirës i diçkajt, fëshët ka alejim, fëshë ko ka alejim, dhe ja vështërson ata që i kam bikëqirje, vështërsoja o Zot edhe ti ati. E meri Allahot po thot, a i cili i ranon të qertë, ranoj edhe ti o Zot pun të ati. A i cili ash i letë për të qertë, pra të ata që i kam bikëqirje, o Zot i madhë, banja pun të ati let. E kuptove ta që të kanë vështërsu pun? Për shkak se të qërë dhe ti a vështërso. Allahu Azza wa Jalla ti vështërson dhe ti. Nëse ti a letëson atinëve që janë nën kujdesjen tane, Allahu Azza wa Jalla gjithashtu ti letëson ti. Për ata e Ebu Mesudi, ishte njëni për sahabe i cili e rahte atë punëtorin e vetë, shërptorin e vetë. Dhe vjen për i mos të të një zonë, thot ja ba mesod, ja ba mesod, ta nuk e ktheva kokën se ishna i dhëruar,
E pastaj ndëgjova një zot duke më thonë, ja Aba Mesud, Allahu Azza wa Jall është më i fuqishëm ndaj teje se ti ndaj robit tan. Do të thotë, ta kur e ktheva kokën, e pash pejgamberin Allahu, që pejgamberi Allahu dashi më thonë, ja Aba Mesud, pse Allahu ta ka dhënë këtë kudret, pse Allahu Azza wa Jall ta ka dhënë këtë fuqi, pse Allahu ta ka dhënë këtë pasuri, a do të thotë kështu të sjellësh ndaj të dobtit, ndaj të varfërit? A e din se ti e ma i varfër dhe ma i dopt pran Allahu tanë dhe Allahu nuk silët në këtë forë. Allahu nuk në dëshkon si që për ndëshkon ti punëtor të tu. Allahu nuk në dëshkon ti si që për ndëshkon ata që i kenë në kujdesin tonë. Pra dhe fmit të tu, edhe familjar të tu, nëse silë është butë me tu. Pejgamberi Allahu të shlutë dhe ka thonë, që Allahu Azza wa Jall t'i lehtësojë punë. Nëse vështirëson atyre, pejgamberi Allahu të shlutën, që ti e të vështesohen punë. Dhe thot për Ameri sallallahu alaihi sallam, kujtë Allahu ja ka dhonë posë këtë dunjo, dhe i mbil përdët, i nshlon përdët, dhe merë sekretar pas sekretarit, dhe nuk ja mundëson që atinve të kontaktojnë me ta, thot Allahu i shlon përdët, si që i ka shlu ki përdët, mes ati dhe ku dhe poplit të vetë. Ka morë kojdestan, ka morë roje, Allahu Azza wa Jall i shlon përdët dhe nuk ja ndëgjon luqen ati. Nuk ja pranon i badetin ati, thot për Ameri sallallahu alaihi sallam, dhe Allahu Azza wa Jall i shlon përdët, me në transmitim, mes ati dhe Allahu, përdë, luqja s'pranot, doja s'ndëgjohet, i badetin nuk ngritet, veprat nuk pranon, për çka këse, aj, ashtë, pasi që e ka morat post, ashtë rëngu për karrika në vetë, dhe nuk komunikon me ata të cilët e kanë prunat post. Për atë këtë hadith, të pejgamberit Allahu një sahabi, kur ja tregoj Muavija ibn Ebi Sufjanit, Muavija ibn Ebi Sufjani punsoj njerës të cilët janë dërmjetësuas mes Muavijes dhe popullit. Dhe i patë bo për gjithë të cilët i pranojnë ankesat e popullit. Kush doja ankes, ankohet për Muavijen i paraqet të filoni dhe këto i qojnë të Muavija. Dhe Muavija i ka në kujdesje, pse Muavija, radiallahu te alan, nuk ishtë dëshirë që Allahu Azza wa Jall të shlon përdët. Mes ati, që të shlon Allahu përdët mes robit të ti dhe Allahu, që mos të në dëgjohet luqe ati. Para ta të Harun al-Rashidi, kërën një djetar, dhe Harun al-Rashidi thot, o filan më këshillo. Tha Allahu Azza wa Jall, të ka bon të rojtar të dera gjenemit. Allahu pëse këtë ka prunë post, ta Allahu të ka prunë post ti që të shërpesh umetit tim, si shka në adit për jamerit Allahu qeter, ka thonë për jamerit sallallahu alaihi sallam, a i cili, ati që ja dhoron Allahu një nimet, ati që Allahu ja dhoron një të mirë, dhe këtë të mirë a je frenon, e ndalon e vetë për vetë, që i qonë për biznisin e vetë, thot duaja atinve që ju ka bon zulum dhe gjohet e Allahu qofte dhe qafir. Apo një transmitim, se Allahu ja merë këtë mirë për shkak se ka penguan mes ati dhe robë. To dhe transmitim se Allahu Azza wa Jall i thot o filan, adip se të ka prun post. Adip se të ka prun. Ka prun ti që ti ti pengojsh luqet e atinve që ju ka bon pa drejtësi. Pse Allahu ta jep një post, të ban drejtor, të ban krijetar, të ban udhëheqës, të ban, të Allahu të ka pru me një vend, dhe tira jote të cëla, që mos me lonë kërkan me jo bon pa drejtësi, e me ju lutë Allahu të Azza wa Jall, për çka këse nëse i lutët Allahu të Azza wa Jall, ati që ju ka bo hile dhe pa drejtësi, Allahu e ndëgjën luqen ati, dhe ti e në përgjëtësi për Allahu, që Allah ka me të bonë pëse ti e lave këtë më më lutë mu dhe s'ja plëtsove, s'ja këtheve hakin ati. Të ka prunë me këti hak. Para ta Harunit i tha, Allah të ka bonë ti e të dera gjenemit, që mi pritën popullin tanë, të ka bonë dhejtës ti e të dera gjenemit, që mos me lonë kërkan me ranë gjenem, dhe ti e të ka bonë, ti ka dhonë disa kompetenca, që me to ke mundësi që njerëzit mos t'i lisht të binë gjenem. Ta ka thonë burgi. Njoni cili rebelohet e vanon namazin, e burgos. Tha po s'falët, kam gjikun. Ta të kalon kam gjikun.
Ta pos falet, ta kalon shpatën. Të trijet i kalon vetëm se njerëzit mos me ilon me ranë gjenem. E kuptove ti tash pse ka arë shpatë? Pse ka mëgjiku? Me re njerëz pa me mos zullum? Jo. Po njerëz me eduku, me i drejtu në rrugën e drejtë. Si pejgamberi Allahu t'i radhit të safat. Pejgamberi Allahu t'i radhit të safat para se me u lidh namaz. Nuk nxitonin të sukur se imamat Ferrarit bashkohor ton. Katë ka me ti salat Allahu akbar. Pejgamberi Allahu nuk u lidh të deri sa të drejtohen safat. Dhe kishë një thupar, kur djel kemi safit jam shënte. Që mi e bo me di në saf. Rrej në venin tanë. Mos djel për venin tanë. Njoni tha pëse a nuk jena të lirë. Në jemi të lirë në dinin tonë. Dhe i tregojmë atin në të cilët në tharasin liri. Mirë për islami ka regullë. Sa njeri ka të drejtë lirije. Ka thonë kufit e liris në islam janë atëri ati ku cenohet liria qërëve. Deri ku harajotet. Deri sa nuk hinë harën e ujë. A në regull kjo? Të du në bajtë qka dush, ti banë qka duash, për deri sa nuk cenohet e drejtë e qërëve. Pra ta thot njoni, unë kam lejë kërtë mire parkojnë midis të asfaltit. I lirë, është cenohet e drejtë e qërëve, sa si e i lirë. Këto nuk je i lirë për çka këse ja cenon të drejtë e qërëve. Kja dini jonë, që na krenohëmu me këtë din dhe këtë rasmi në këtë liri, e jonë lirin që ja cenon të drejtë e qërëve. Gjalli kimi ministrit, mos i fol ati, mos e lip hakin tanë, se 5.000 inspektor t'i qojnë falementojnë, për ata mos lip, mos lip, kjo është liri, kjo është demokraci, të cilën krenohet dhe dikush me ta, pra liria islamit është kucen deri ku, deri kucenohet liria qërëve. Kuj kje me gjët e arëstonë, ku kje kufit e banesës tonë, të dhe Allah unë jam i lirë e qëli një dirë të kojshia. I lirë? Këtë liri, demokracia në servon dhe në thëret dhe krenohet me ta? Ha? Kja liria që gjëoni ka të drejt qdo sërë që të boja, ka të drejt të e që lakuric, si që peshob mi botë të lakuricë, e cila delë dhe në tregon për liri të njerëzve, kur dhe në janë të dëshmitar se moca ka ma shumë të drejta se na. Na i trajtoni sikur mocat, sikur mocat që qani lot derni për to, sikur që i shpaguni ata që i afriksojnë mocat, për ti përëndim se sa i qani mocat, sa njeri qatë, sa moca qatë, sa njerës mbytën, e sa moca mbytën, sa qenë, qeni ka ma shumë të drejta se ne, ma shumë të drejta se njeri u si njeri, pasaj kjo është ajo e cila thërët bota që ne të ndjekmi, të mormi model, që të përparojmë ta, leo të ndërshëm ne kemi atë, të njoni a mo pastër ti udhë, me shku në Zvicër që ditësh, këta e kanë pasë musliman, se e kanë lonë, se musliman kër i kanë pasë banjët, përëndimi s'ka ka ditë që ka banjo, kër kanë pasën musliman, banjo publike, ato se kanë ditë asë bazentin, asë qeshmën se kanë ditë qka. Lave dhe të ndërshëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lutët për atë që Allahu i Azza wa Jalla ka bodh hecë të disendit dhe ai ash i but, i kujdeshëm, ash i let me popullin e ti, a lutë pejgamberi Allahu t'ja ban let, ai që ja vështërson të qerve Allahu ja vështërson ati. Pejgamberi Allahu t'ja gjithashtu është lutë për ata që e shfrytëzojnë sabahun, qastet e para të mëngjesit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, o Zot që bereqet në umetin tim sabah. Njëri tha për ata unë në sabah bi qëtërë, për ata Allahut ka dhënë bereqet, fle ditën, fle natën, këtë jetat ka quen në këtë gjumë, për shkak se bereqetin e kishfrytëzojnë gjumë, Allahu azza wa jalla kanë unë gjumë, edhe natën, edhe ditë. Pejgamberi Allahu thot, Allahu me barik li ummeti fi bukuriha, o Zot, që i bereqet, kjepi bereqet atinve që i shfrytëzojnë, qasët e mëngjesit. Pra ta djetarët e kanë preferu dhe njoni kur të martohet, të bojnë një qajnë sabah, edhe nusën është mirë me monë sabah, jo natën.
Pra leo të ndërshëm për shkak se bereqeti është në mëngjes e jo natë. Thot për Ameri sallallahu alaihi sallam, o Zot që bereqet në mëngjes. O Zot që bereqet në mëngjes. Dhe imam Nawawi u thot, gjdo kush i cili don me pas bereqet në punën e ti, në lezimin e ti, në mësimin e ti, leti matë mëngjesit. Leta kapet për mëngjes, Allahu Azza wa Jall qon bereqet mëngjes. Gjithashtu, është lutë pejgamberi sallallahu alaihi sallam dhe për atë të cilin i këthen hakat njerëzve para se me vdekë. Thot pejgamberi Allahu, rahim Allahu abden, Allahu më shirof një rob i cilin ka pas hak vlavi vetë. I ka pas hak vlavi vetë në ndërë apo në pasuri dhe shkon dhe merë halalëk. Para se dvejnë një ditë, s'ka dinar dhe diremë. Pra lip halalëk para se me vdek, para se ndallën ditën e kiametit më flis, ditën e kiametit i cili s'ka as gjo për ibadeteve të ti që e ka bo. Thot për Amirë Allahot, e të drurë e merin më flis, a e dini cili është i falementuar, thani ja Rasulallah më flis të na, i thojnë, ati që s'ka dinar dhe dirhem, fukara, tha më flis ditën e kiametit, nuk është a i cili s'ka dinar dhe dirhem, po është a i cili ka bo namaznote, ka gjeru na file, ka dhonë sadaka, ka bon veprat mira mirë po. E ka ra filonin, e ka akuzu filonin, e ka ofendu halonin, ja ka mshu filonit, ja ka cenu nderin halonit, ditë në kemeti s'ka dinar dhe dirhem, tha i mirën të mirët. Bere namazin e notës, isha Allah, ti që ma cenove nderin. Kjetëri ja merë sadakan, kjetëri ja merë agjerimin, kjetëri dhe kjetëri dhe nëse, hargjohen të mirët, këthe e shpinën, atëre e ngarkojnë me gjunoje dhe hedhët në zjarë. Apo ja mire Allahu që ka thot, Allahu e më shirof një robë që e shkel nefësin pak dhe shkon lip halalëk për njerëzve para se me vdik. Thotë Allahu, unë e kam bo të emën, a i s'ma bo një halal. Biri vetës mas atëre nëse s'ta ban halal. Për këta si e ti bos shkel nërën e huj, apo bos ja cenon nderin, se ka mundësi s'ta ban halal, e ndi drekemeti dush me adhon veprat e mirë. Dhe luqjo që ta bon halal, dhe me ta bon halal që e ke cenu publikisht, do është me lip falje publikisht. Gjonoj publik, nuk shpagua dhe vetëm publik. Gjonoj mshet, shpagua dhe pendohet fshehtas. Për e meri Allahot bandua, për ata të cilët kanë godzim dhe lipin halalëk, para se dalin ditën e kiametit, para se dalin para Allahu Azza wa Jall dhe njerëzi lipin hak. Transmeton Aisha, e cila thot, en njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ulgujza dhe i tha i Rasulullah, i kam dirob, më gënjejnë, nuk më dëgjojnë, nuk më respektojnë, para ta tha i ofendoj dhe i rahi. Qa është puna e me toja Rasulullah? Ta për e mërë Allah në ditë në kiametit të motën. Nëse ti i kjo fendu ma shumë dhe i kjerre se ato të kanë rrejt, ta atere, ta të mirët haki ti e në ditë në kiametit para prej atin. Nëse ti pak ma pak i ki ofendu dhe i kjerre, atere këtë mirësi i vetëm ngel që jo, që ja këtë e pru nëse janë baraz, ta as këtë ti hak e as ata. E u largu pak dhe janisi me qajtë. Dhe mjeri tonë, të ndetën e kiameti që të ropë që i po më rejnë mua, që të ropë që s'po më respektojnë, këto po më mirë kënë hakin, arë të pejameri sallallahu alaihi sallam duke qajtë. E pejameri Allah e lezoj një jetë që Allah azo gjelë thotë, ndetën e kiameti na do të abim peshoren dhe do t'jo motën veprat nuk im shefët as kujt as gjo. E ki ropë thavë Allah i tha nuk di si mja bo me këto, vetëm se ma mirë munda me këto se sa në ditën e kiametit më morë me to. Tha dëshmoj dërguari Allah se të ditë janë të lirë për Allah. Frika e akmarjes ditën e kiametit që tha për Amir Allah dhe delja me brina që e ka sulmu delën pa brina, ditën e kiametit, i për brina delës që s'ka pas brina, thot mere hakin tan për jasaj që ka pas brina. Pse na dham brina ti qitë të lama. Pse Allah azo gjelë, dhe pa ku vetë ti qitë të dalama, të Allah t'i dha di dinar, t'i amendove se me këto di dinar, i e bot di kushja, për atë në ditën e kiametit, Allah azza wa jall, derisa dhe kafshet njona me qetërën,
që nuk logjikoj nuk din, dhe kafshët do t'i mirët haki dhe pi atinve, dhe prej delës me brina nga dela pa brina. Ja shto leo të ndërshëm, pejgamberi Allahut, ban doa dhe lutët, për ata që e ndëgjon një adit të pejgamberit Allahut, e mëson dhe ja tregon të qerë. Diloj doa e pejgamberi Allahut për ta ka bon. E para, thot pejgamberi Allahut, në darallahu maraen, Allahu ja ndriçof të fytyrën, Allahu e zbukurof një njeri i cili. Cili është kë njeri? A ke dëshirë që ndriçohet fytyra jote në dunjo dhe në ahiret? Dhe dre kiametit që Allahu ka thonë Kurani Kerim, ja u me të bjetë do o gjuhën, u e të svetë do o gjuhën. Dhe dre kiametit kanë disa fytyra për të ndriçohet, disa për të shumëtu, për të nëzim. Thotë për jamere Allahu, Allahu ja ndriçof të fytyrën ati që ndëgjon fjallën tim. Një atit për jamere të Allahu të bëndëgju. Me masu. Dhe me ja tregu të qerëve, dhe thot një oqë, ta ishe duke pregatit ders kur merë një mesaj. Në mesaj është kund. A ke dëshirë që të fitosh një palat në gjenet? A ke dëshirë të fitosh një palat në gjenet? Njën me arë një email, një mesaj, se 100 mjerë i ki fitu. A më duesh me qelë një kondë? Ose mesajja anglisht, kështë gjithë për këthisë, kondën e kështë e qelë, kështë e bo telefon, bile këto manipulime qërkullojnë, që njërën i flitiron, a thu, hajtë nuk i zonët besë, të thonë manipulim, thotë merë mesaj dhe thotë, a ke dëshirë, të fitojsh një palat në gjennet, pikpyqë, përgjigje, nëse donë, ka thonë për jamëri Allah, lezoj e kull huallahu e hadë dhe të herë, kaqë. Sa kështë mesajji? Ha? Shtë të është paparë? Ki e papare mesaj, me një adith, e ndëgjon, e mëson, ja transmiton të qereve, ban pjesë në luqen e pejgamberit të Allahut në di luqen e ti, di luqet e ti, e para, të të bja me Allahut, Allahut të ndriqof fityrë. Allahut të zbukurof fityrë. A do më bo magniken? I bukur, thot për jamere Allahut, Allahut të ndriqof fityrën, pse? Hadithin e për jamere të Allahut e të shmon, e ndëgjon, ja të regon qërëve, për jamere Allahut lutë dhe thot, ndoshtë të dinjonim, nuk e kupton hadithin aqë, se sa aj që i transmitohet ati, a e kupton të shka dhe më tepër, një transmitim, thot për jamere Allahut, rahim Allahum ran, semja minni hadithën, fa hafidhahu hatta jeblugahu gajra. Allah me shirov një njeri e cilin ndëgjon një hadith për me, e mëson dhe ja transmiton të qerve. A kanë e zorshme? Thot për jamere Allah, belliguan një valuaj, transmiton i kumton nga on qofte dhe një ajet, qofte një hadith, për jamere të Allah. Për ata kjo në vlera e hadithit për jamere të sallallahu alaihi sallam, dhe djetar kanë diskutu se kur i ndryqohet fityrën, në dunjo në akiret, mirë po kjo nuk është në kodë dështim një në me gjithë, në dunjo dhe në akiret. A barësit e adithit për nga merit Allahut, ata që krenohen me sunetin e për nga merit Allahut, ju shkëlqejnë fityra e tyre për çka kësem, kanë desh që adithit për nga merit Allahut të shkëlqejnë në mesin e umetit, dhe e mira shpërblen me të njëjtën të mirë. Kja vlerë adithi për jamerit Allah, pse një bidat gji 50 vetë, 60 vetë nuk ishë qilë qenë fityra, pse për adithi për jamerit Allah s'ka pas aras si ka dhonë ki ras që dalë ndrit, është luftu prej të në ondë hadithi për jamerit Allah, soneti për jamerit Allah, të është vdek, për shka këse, gjemat lio, dohan gjio s'po pajtohet 50 vjetë komunist, pas 50 vjetë dhe gjamië dhe aj kollët, edhe oqa duhet t'i nështrohet, t'i bot papuqe ati dhe t'i thoi, jo, hadithit për jamerit Allahot, për shkak se e kam komunistin mas meje, tërsa të vdej se aj bond një qetër komunist mas ati. Hadithit për jamerit Allahot, ndryqim, hadithit për jamerit Allahot, ban pjes në loqen e për jamerit Allahot,
ja prish pe jomerit Allah, se po ja prish halonit dhe filonit, dhe ja të ndërshëm, të vedisohë më njerë dhe përgjithmonë, se nuk ka mundësi në këtë formë dhe në këtë manirë, të lëllëzën dhe të ngritë të adithi pe jomerit Allah. Njoni cili pitët ishtë pe jalisurnetit me një zamanë, Allah o Azuajel në fërcovë në hakë dhe në të vërtetë, Çka thuaj për namazin e sabahut, tha këshire pak përpara kohë valet, ama s'ka problem. S'ka problem? Do thotë si drejka falet para drejka, ama s'ka problem. S'ka problem? Për shkak se bashkia islame ka para paqe, ka kaq, dhe në hilafi, mos marveshja, ashe e keqë. Mos marveshja, vllaj Mesudi, Allah më shirov që thonë. E shifta vllaj Mesudi se s'ka xhemat të ditë. Në një dherë që moti falet drejka o kri, që njënë që hire falë veti, s'ka që ma të ditë, kështë e mendimi a blajmë me sudë. Edhe pse ne kënë argumente se banë mu falë me që motë për s'ditin drejka nëse e vanu. Mirë po kër i thënë a blajmë me sudë, pëse su falë me që motë me neve, ta ju që mota, ju që mota, ta po, ta ju i një kalabalëk. Që motë jam unë, që motë vetë, ta vetë, vetë, që motë është ku ka qenë, Shok të pejgamerit Allah, që ato janë gjemot, jo ju, jo jeni kalabalëk, jo jeni turista që shtoj ka pëllëm një omeri. Kërë shifë të në Arafat, të ishin, mashallah, gjitha të agjilir. Të ke, mashallah, gjitha të turista, ku pëshifë një të agjilir. Mashallah, gjitha të bizismena, ku pëshifë një të agjilir. Mashallah, gjitha të trektar, pas këndal në Arafat, para këta vlelë të ndërshëm, gjemot, ashtë ati ku ka qenë pejgameri Allah dhe shok të ti. Para ta, thablë Mesudi një fjallë të ardë, gjemot i e vetë, nëse përputhësh me atë që ka qenë për nga meri Allah dhe sahabët, ti e kalabalëk, ti e gjemot, ti e ma shumë se ata të cilët janë kalabalëk. Pra leo të ndërshëm, në rinjallja sunetit për nga meri të Allah, ka është problem të madhë sa ka thonë për nga meri Allah sa 50 sahabë, njën i cilim, e rinjall një sunet të pejgamberit Allah dhe pejgamberi Allah të lutë dhe thotë o Zotë ndryqoja fityrën. Ndryqoja fityrën ati që e rinjall sunetin e pejgamberit Allah, ati që e mëson hadithin e pejgamberit Allah, se e fëmijës tanë. E hadith pejgamberit Allah, ka thonë pejgamberi Allah, se sa vepra që përblenë si pas një jetit, nuk ka besu as njëri prej jush si të gjdoat, deri se që e donë vëllavit vetat që e donë për vetëm. Se e hadith, 40 hadithet e imam në oviot, Doat njerë që t'ja mësojmë fëmive tonë, që të Allahu t'ja ndryshon fityrën atyre, që të bojnë pjesë luqën e pejgamberit Allahu, që të bëjmë e Allahu, Allahu e më shiroft një njëri, i cili e merë Sahih Buharin në punën e vetë kur ka vakt e lexon. Deri sa të partë tonë, armiku kur ju vërsulte e lexonin Sahih Buhari. Po kam taku dhe shumë njerës të cilët janë të kanë qenë të burgos. Thot nuk kanë dollë që njoni prej neve duke qenë burg. Se kemi lexu Sahih Buharin vetëm se kemi dalë pej burgut. Nga se imam Buhariu kore ka shkujt këtë liber, ju ka shlut Allahu që mos ta lexon një njeri këtë liber, vetëm se çka ka derd dhe problem dhe nevoj Allahu t'ja plotson ati. Allahu Zogjeli e ka pranu librin, e ka bon rojtar të sunetit pejgamberit Allahut, po Allahu Zogjeli ka që bereqet që gjdo kush që e lexon një hadith pejgamberit Allahut, e ndëgjon ata, e mëson dhe jam mëson të qerve, e ka ban pjesë në luqen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe bojnë pjesë në luqen e pejgamberit Allahut, të gjitha ta që i dojnë nipat e pejgamberit Allahut në veçanti, Hasanin dhe Husejnin. Nipat e pejgamberit Allahut që transmeton Usam ibn Zejd që pejgamberi Allahut i përqafonte Hasanin dhe Husejnin dhe thonte O Zot, i du fort këta të di, du i dhe ti dhe du i të gjitha ta që i dojnë këto. Pejgamberi Allahut që ka thonte O Zot, i du fort këta fëmi, Hasanin dhe Husejnin i donë të pejgamberi Allahut. Pra nipat e ti i donë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe boni doa që Allahu t'i donë dhe Allahu t'a donë ato që i dojnë. Njoni prej shijave dhe t'a përshena, për rejnë vetën për Husejnin, si një të rejnë për Husejnin, mos rejnë, ju e një të rejnë
vetën tuaj se e keni akuzua Aishën. E Allahu Azza wa Jalla ju ka rre me durët e juve dhe në ditën e kiametit. Pra ju se një rre, ju se rreni për Hosein, ju rreni për Aishën. Allahu ju ka ndërshku juve, në vend se me ja dhonë të edhe shkopi në dunjo, Allahu ju ka dhonë juve shkopi me zinxhira me durët e juve. E për gjak një vetën tuaj, Allahu Azza wa Jalla ju ka ndërshku në ditën e kiametit, pëse se përmen një Hasanin. Dhe të Husejnit, ven me dio pe Husejnit, a i zven pe Husejnit, po ven pe Hasanit, pe i nipave të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, ko a Hasani, i ala khilafetin, Muavijës, Allahu ja kompenzon në akhiri zaman, pe i nipit ati, vjen një njeri që bëhet khalif, një njeri që e quajnë, Muhammed ibiri Abdullaut, që i thojmë në Mehdiu, Mehdiu ven për Hasanit, e pejar dhe pe fisit pejgamberit Allahut, që e mbush dunjan me drejtësi, si që shmush dunjaja me pa drejtësi, pa atë të pejgamberit Allahut, o Zot i du këta nipë, i duaj ti, dhe duaj të gjitha ta që i dojnë, pra i ndojmë në familjen e pejgamberit Allahut, i dojmë nipat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i dojmë shokët e pejgamberit Allahut dhe të gjithë familjarët e ti, dhe nuk kemi këtë temë se Aliu nuk i ka pas vetë digjem, te ka to përmenën veç këta të dy, nuk përmenën të qertë, si kur mi pas dash nipat e pejgamberit Allahut për një me, mi pas dash gjem të Aliu si që prezentojnë, i kshin dash dhe gjem të ti dhe fmit e ti të qertë, pra leo të ndërshëm, gjithashtu transmeton o dhej femri e man, i cili thot nona ime më pyti prej kur je me pejgamberin Allahut kaq, e pas taj më ofendojnë, e pasaj shkohat e pejgamberit Allahu të fali namazin e akshomit dhe fali jacin. E mas jacire, dola mas pejgamberit Allahu të mirë për njoni e nali dhe diskotoj gjatë me ta. E pasaj shkojaj dhe jo afroa pejgamberit Allahu të më po pejgamberit Allahu dhe tha qka ja Hudhejfe, tha e Rasulallah nona më ka ofendu, i tregova pejgamberit Allahu qka tha nona ime, pejgamberit Allahu të boni doa për mu dhe për nënën time. E pas ta i tha ja Hudhejfe e pove që ta që më ndali, tha po, tha kishtë një melek, që e para her që vjen ki melek, më ka ardhë me mishde, më përgazoj dhe më tha, zotrit prej fëmive të gjennetit janë Hasani dhe Husejni, zotresha gjennetit ashtë Fatimi, bia për nga merit sallallahu alaihi wasallam, dhe transmeton e Borejra, i cili thot ishmi për nga merit në Allah në treg, doke u këthi për i tregot, pejgamberi Allahut pyet dhe thot, ku shkoj Hasani? Tha që e Rasulullah, ja pra është për parë. Tha Hasani kishtë një pasë rruza në qafë. Dhe ato i nëzërësin zhurë. Dhe ka thonë djetartë, se me i zbukuru fëmijët kur janë të vegjën lejohet, për shkak të jadith. Pejgamberi Allahut, për shkak se e kishtë një qafore, Hasani në qafë. Pësë argumentohet dikush dhe të mdojt edhe na qaforët, ani kur pishof do plet 60 vetë, ka zinxhirin e altanit. Pra këmë me ndonaj se të shalam po i qetë, ana dim diçka për ta, do thot për atë zinxhirë ma shumë se aj. Se Allah zë gjelë zinxhirin, nuk e ka ndalu për meshko i vetëm për shkak se ja ekzekuton hormonët. Aj mo nuk ash i aftë për martes, aj nuk e din këtë bun, për këtë arsi Allah zë gjelë për femrët e ka bon që të zbukurohen ata. Me altan për shkak se ja shumë fishon hormonet, ndërsa me shkoja ja ka ndalu për shkak se ja zhduk hormonet. Dhe Allah o Zogjel nuk ndalon diçka vetëm ka hikmet në ta. Pra lejo të ndërshëm, e Borejra tha, e shiqoj shë Hasanin, dhe mure e puthi për nga meri Allahut, e shtrëngoj dhe tha për nga meri Allahut, Allahum me inni u hibbo, fe hibbo, o Zot vërtet, vëllah e du fort, pra ta duje dhe ti fort, dhe duje gjdo kënë që e donat e Borejra, tha preja ditë që e kam di këta ditë të pejgamberit Allahut, njeri u maj dashur pas pejgamberit Allahut ka qenë Hasani dhe Husejni. Për shkak se pejgamberi Allahut që ka boni doa, tha o Zot, unë e duje ti, dhe të lutëm o Zot ta duje gjdo kënë që i donata, dhe ne i dojmë Hasani dhe Husejni, e dojmë pejgamberin Allahut, e dojmë familjen e pejgamberit Allahut, për ata jorasisht ne qojmë salavat, për pejgamberin Allah dhe familjen e ti duke thonë, Allahumma salli ala Muhammed, wa ala Ali Muhammed, fjala Ali do tëtë familjes pejgamberit Allah,
kema sallajta ala Ibrahim. Dhe ne lutmi Allahun, që Allahu Azogjel ta lavdron për nga merin Allahun, ta qmon për nga merin Allahun, ta qmon familjen e ti, si që ka qmu Ibrahimin dhe familjen e Ibrahimit a.s. Familja Ibrahimit kushisht? Për nga merë të Allahun. Të gjithë për nga merë të Allahun janë familja Ibrahimit. Pra ne i lutmu Allahun, që Allahu Azogjel ta mëshiron, ta qmon të nderon, familjen e pejgamberit Allahut siç e ka nderu familjen e Ibrahimit, ato janë pejgambert e Allahut dhe ne lutemi Allahun që Allahu çojë bereqet. Allahu zripe bereqet pejgamberin Allahut dhe familjen e pejgamberit Allahut. Para ta çdo namaz dojmë Allahu me barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Lusim Allahu Azza wa Jall që Allahu të na ban nga ata që veprojnë vepra që bëjnë pjesë në lutjen e pejgamberit Allahut, nga se lutja e pejgamberit Allahut nuk kthehet prap. Lusim Allahu Azza wa Jall që Allahu të na bënë pjesëmarrës dhe në lutjen e veçuar e ruajtur për umetin e tij, pejgamberi Allahut në ditën e gjykimit, në shefaatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që thot pejgamberi Allahut, çdo pejgamberit Allahut ju ka dhënë kani lutje. Çdo pejgamber e ka shfrytzuar lutjen e tij, e ka shfrytzuar Sulejmani alayhis salam kur i lut Allahut azza wa jall që Allahu të nënshtron xhinat, të i nënshtron kafshët, të i kupton komunikimin e tyre. Thot pejgamberi Allahut, dhe mua më ka dhëruar njëjta lutje, mirë po këtë lutje e kam lut, e kam ruitën për umetin tim ditën e gjykimit, dhe këtë lutje do të bëjnë pjesë ata të cilët lutën për mua. Allahu Azza wa Jall të më gradon, të ndërmjecoj për to, dhe lutja për nga merit Allahu të pranohet. Pra lusim Allahu Azza wa Jall që të jemi pjesëmarrë në shefaatin e për nga merit Allahu, të bëjmë pjesë në lutjen e ruajtur të ti për umetin e ti. Wa kulu qavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanika Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, أستغفرك وأتوب إليك.